Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Jemi rikthyer dhe do të marrim tani era Shqipëri. Jemi rikthyer ne këtu, nuk është se lëvizëm shumë, por jemi rikthyer nga reklamat. Është metaforë, është një ashtu një shprehje. Në mënyrë të thënë. Kolom. Po kemi një javë të ngarkuar me halle. Shumë. Domethënë unë mundova të bëja një kështu ndarje të informacioneve që kanë populluar më shumë faqet e portaleve javës së shkuar, edhe më rezultonte që një javë i dedikoi vetvrasjeve, një javë aksidenteve makinë, një ditë i dedikoi kriminalitetit të rënd. Pra kishte çdo ditë të javës. Pastaj vrasjes në familje. Mu duk vetja në Ukrainë. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Pra, sepse na mbajnë gjithë kohën të karikuar, pra nuk ka shanse që të mërzitemi me ngjarjet makabër të javës. Ose ta lëshojmë veten dhe të jemi të pavëmendshëm duke kaluar rrugën. Por le të përpiqemi me të rikujtojmë disa nga lajmet gazmore. Pa, për shembull, kam një lajm shumë gazmor, ku kryeministri, që sigurisht është shumë i ngarkuar me punë, ka gjetur ama në ditën e tij shumë ngarkuar. Është shkëputur edhe nga Facebooku. Po, dhe ka mbledhur punonjësit e kryeministrisë për të shpjeguar se sa u shkon rroga. Pse nuk e kuptojnë ata me një vendim të thjeshtë? Unë pata, më mbajti ishte si... Po, beson që i ka shumë të trash dhe nuk i vëfaj. Se e shta i shumë lartë. Dhe nuk e kapin dot. Pra këta njerëzit që zgjedh ai, domethënë që duket edhe më lart nga çerdon. I zgjedh përgjithësi kështu nga këta jesmenët e famshëm. Dhe un po prisja momentin kulminant që ky të fillon të duash shpërndante vet rrogën. Po ai moment nuk erdhi kurrë dhe ndoshta thash po masë nuk do t'u japi. Nuk e dia do t'u japi apo jo. Un prisja që ti shpërndante. Po e kanë kuptuar se unë të hall kam tani. E kanë kuptuar se do t'i shtohet rroga. Do të shtohet. Unë mendoj që ata të trajnuar vetëm të buzqishë dhe të komentojnë me fjalë të mëdha në gjithë postimet e kryeministrit. Po kur janë ballë për ballë me të, nuk dinë se ç'të bëjnë të shkretë. Më pëlqeu shumë ky lajm. Unë do të ta kthej me një që të mbetemi kështu në nivel drejtues. Më pëlqeu shumë ky lajmi që zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka shtuar emrin e motrës së saj Pamela Qirko në listën VIP të aeroportit të Rinasit. Dua të kujtoj që motra e zonjës Balluku është funksionare, është kryetare e komitetit të pavarur të kualifikimit, që dhe aq e pavarur nuk mu duket. Megjithatë, unë nuk zova shumë nga ky lajm, Kolo, sepse unë vetja jam antar disa komitetesh të varura. Por ndoshta duhet të isha i pavarur që të më dhe kam një pyetje. Dakor, futen këtë zonjën në Qirko në listën VIP. Po kë hoqën? Fol mirë. Po kë hoqën? Jo, asnjë, është aty që shtohet. Jo. Asë mendon se është një klub elitar që duhet vdesi dikur që të fusi dikë, pra si puna. Jo. E kalorësve të letrave. Ka akoma vende bosh, nuk e di çfarë duhet bësh për ta merituar, mund të jesh edhe kunati, vllai i dikujt. Çështja është kjo që më pëlqeu si lajm sepse ndoshta tregon që jemi duke hyrë në rrugë ligjore dhe këtë gjë ajo e ka bërë me një shkresë, ndryshe nga ç'bëj deri para 10 vjetësh. Një shkresë që mos zgjur besoj. Po, që 10 vjet më para këto gjëra zgjidheshin me telefon, por me ardhjën e këtyre dy qeverive të një pasnjëshme ka shtet ligjor. Dhe vjen mirë që kanë lënë dhe vende borë sepse ja shkon zonja Qirku ku do shtrihet. Ke parasysh ne shkretët që rrim ne që jemi VIP-a të një natyre tjetër, rrim te kjo pjesa tjetër e aeroportit që mezi presin bënja 3 sedilje bashkë që të shtrim çikockat. Shumë të paktën këta tek zona VIP pas kanë lënë shumë sedilje siç më thua ti bosh, domethënë në mënyrë që të mund të shtrihet.